Përshëndetje nga Beekeeper TV. Atëherë, duke qenë se gjithë bletarët, sa shohin pak diell, fluturojnë direkt te kosheret e tyre për të bërë ndonjë punë, ndonjë kontroll, sepse që t'jesh bletar, si fillim bletën duhet ta kesh pasion. Dhe edhe pasioni nënkupton punën, kontrollin, mbikëqyrjen e bletës gjatë gjithë kohës, edhe atëherë mund ta quash veten një bletar të mirë ose të rregullt, le të themi. Atëherë, duke qenë se koha sot është me diell, temperaturat janë goxha të mira, ne vendosëm që t'i bëjmë një kontroll pasardhës, kosherëve tona, sepse kemi vendosur bukat e bletës, e tham dhe në videon e kaluar se çfarë është një bukë blete. Bukat e bletës janë ushqim për bletën dhe janë të krijuar për të rritur jetëgjatësinë e bletës, për të rritur pjellurinë, gjithashtu edhe për të garantuar mbarvajtjen e çdo procesi tek bleta. Ndihmon në shpërndarjen ushqimore që bleta është komplet bimore, nuk ka asnjë lloj mbetje shtazore, është gjithçka bimore. Dhe është shumë e rëndësishme që buka e bletës të thuhet të përdoret gjatë gjithë kohës në sezone të ndryshme, sepse po e ritheksoj edhe një herë, është shumë e rëndësishme. Ne do t'i bëjmë një kontroll, dhe kontrolli do jetë në lidhje me varroën, sepse siç e dini ne këtu në kosheret tona, një ndër luftat më të mëdha që kemi është varroa, që po mundemi dot që ta largojmë 100%, por po mundohemi që bletat ti mbijetoj varroës, ta luftojnë varroën me forcat e veta. Gjithashtu do të shohim dhe bukat e bletës nëse ato i kanë konsumuar dhe a është nevoja t'i vendosim bukë tjetër apo jo, sepse buka në këto kohë, e tham dhe në videon tjetër, që përdoret dhe për nokzemën. Përveç vitaminave që bleta merr nëpërmjet bukës, përdoret edhe për të shëruar sëmundjet. Duke qenë se shërbeti në këtë kohë është pak i vështirë për të përpunuar nga bleta, domethënë për ta mjekuar bletën nëpërmjet shërbetit është pak e vështirë, sepse bleta duhet të jetë shumë e fortë, duhet të ketë goxha ushtri që ta përpunojë shërbetin, sepse duke qenë se temperaturat janë pak të ulta, normalisht dhe shërbeti kur vendoset për mjekim tek bleta gjatë sezonit dimrit, normalisht që temperatura e shërbetit do ulet, edhe bleta e ka shumë të vështirë që ta përpunojë shërbetin në temperatura të ulta, prandaj vendoset buka për kurim. Vazhdojmë, do hapim kornizën. Kjo është një bletë e ngushtuar. Kemi heqë menteshat, heqim kapakun, edhe shohim se çfarë po ndodh me këtë mbretëri. Siç e shihni, kjo mbretëri ka ushtri, por nuk e ka përfunduar 100% bugaçën. Mundohemi që pjesën e mbetur t'ja lëmë në koshere, me qenë se nga hera fundit të më thatë që nuk i kisha ngushtuar bletës, atëherë ne si bletar eksperimentojmë, sepse siç e dim, dikush mund të procedojmë për shembull me ngushtimin e bletës, dikush jo, duke eksperimentuar. Por nga eksperienca mund të them që bleta, nëse ka një ushtri të majme, mund dhe mos ta ngushtosh, sepse ushtria krijon temperaturën e duhur në koshere edhe nuk është nevoja që ta ngushtosh. Sepse lufta e bletës gjatë sezonit të dimrit është temperatura, për të krijuar temperaturën e përshtatshme që mbretëresha të lëshojnë larvat. I hapim pak kornizat gjitha që të kemi mundësi të punojmë sa më lehtë. Siç kemi thënë, 2 kornizat fundore janë për ushqim. Mundohemi që ta fusim bletën brenda, që të punojmë sa më lirshëm.
Asistenti më i mirë i bletarit është tymusja. Vazhdojmë kontrollojmë kornizën e dytë dhe të shohim si po ecën kjo blet. Atëherë, në këtë kornizë kemi ushqim. Polen nuk është se është keq. Theksoj që bukat e bletës, duke qenë se në këto kohë nuk ka shumë polen në natyrë, duke qenë se akoma pemët nuk kanë qelur dhe bleta nuk ka ku gjen polen. Bukat e bletës janë një stimulant i mirë për polen. Mund të shihni që kjo kornizë ka pjellje të vullosur dhe pjellje të re, natësore. Normalisht duke parë ushtrinë e bletës, kjo ushtri kaq e ka mundësinë që të mbulojnë pjelljen për t'i krijuar kushtet e përshtatshme që larvat e tyre të rriten dhe të bëhen bletë. Siç mund të shihni, këtu ka dalur pjellja e re. Kemi edhe pjelljen 1 ditorshe, 2 ditorshe që larva rrin në këmbë. E fusim brenda sepse nuk duam që ta ftohim si pjellje. Dhe në këtë kornizë kemi pjellje, mund ta shihni edhe mbretëreshën që është këtu. Është një mbretëresh, mund të themi e re, nga bishti që ajo ka, por duhet punojnë akoma më fort që të rrisin mbretërinë e saj. Largojmë tym. Mundohemi ta qetësojmë pak bletën dhe ta fusim brenda. Theksoj që një në kosheret e mia gjatë kontrollit sotëm kam pa në përblet varroa, që është pak e çuditshme për këtë periudhë, se mund të themi që është e mbartur nga sezoni i kaluar. Siç e shihni, kjo kornizë ka ushqim dhe normalisht që këtë nuk është nevoja që ta kontrollojmë, por nga ajo që duket është që kjo koshere është goxha e dobët, sepse ka vetëm 2 korniza me pjellje, ndërkohë që duhet kishte 3-4 korniza me pjellje. Për këtë arsye ne do t'i vendosim edhe një bukaqe që ta ndihmojnë mbretëreshën për çdo stimulant që mund të ketë nevojë. Do t'i hedhim dhe pak varatoz, domethënë acid oksilik që lufton varatozën dhe gjithashtu ndihmon që bleta të mbajnë trupin e saj edhe kosheren pastër. Acidi oksilik nuk ka asnjë lloj problemi të përdoret sepse nuk është i dëmshëm. Madje ndihmon bletën gjatë gjithë sezonit.
Marrim dhe bugaçen. Të mundohemi, do më thënë, kjo punat që bëjmë ne gjatë këtyre mujve, deri në muajin mars, prill, do më thënë që bletët fillojnë e zhvillohen në maksimum, ne do mundohemi që këtë koshere ta ndihmojmë mbas edhe me korniza, me pjellje të vullosura që të progresoj në sezonin e mjaltit, sepse e gjithë lufta e bletarit është që ti shohin të gjithë, le të themi, hajrin ose atë lodhjen që bën tek bleta. Atëherë, ky ishte kontrolli që ne i bëm bleta sot. Një kontroll i thjesht, nuk është se kërkon shumë kohë, mund dhe fuqi, por që absolutisht duhet bërë, sepse nëse nuk i kontrolloni bletët e tuaja gjatë gjithë kohës, nuk do dini se si bleta është duke u zhvilluar, për çfarë ka nevojë apo për çfarë problemi mund të ketë që ju mund ta luftoni ose jo, sepse nëse nuk e kontrolloni, nuk keni asnjë lloj informacioni mbi bletën, edhe në kohë të ndryshme bleta mund të dështojë, mund të largohet, mund të mos merrni atë prodhimin që dëshironi. Prandaj sugjeroj që bletën ta kontrolloni aq herë sa ju e mendoni që është e arsyeshme, sepse unë mund të them për shembull që për bletët e mia është e arsyeshme të kontrollohet një herë në javë, por unë nuk e di gjendjen e bletëve tuaja. Prandaj një bletar, e thash në fillim të videos, të gjithë, domethënë, emrin e bletarit e merr vetëm nga eksperjenca, sepse nëpërmjet eksperiencës ai e di se si një blet zhvillohet, një blet dështon apo merr atë prodhimin maksimal të tij. Gjithashtu dhe mëson, dhe një ndër arsyet pse unë kam hapur këtë kanal është kjo gjë, që të ndajmë eksperiencat me njëri tjetrin. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Unë ndava eksperiencën time, po ju apo e ndani? Faleminderit.